Lejoni fillimisht ju uroj gjithëve për procesin fair, demokratik dhe qetë, për dhënë shembull qytetarie në organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve në Kosovë. Kjo kulturë e lartë qytetare na bën gjithëve fitus dhe du të falenderoj në veçanti gjithë zyrtarët e KQZ-s, gjithë komisionerët e vëzhgusit, mediat, e organizatat e shoqërisë civile që organizuan dhe mbikëqyrën procesin zgjedhor në Kosovë. I uroj gjithashtu të gjithë kandidatët e gjitha komunave, të gjitha partive, për rezultatet e arritura. Fituesve u uroj shëndet e mbarësi në realizimin e zotimeve ndaj qytetarëve. Natyrisht, për fillim, më i rëndësishmi është ai i Prishtinës, ku LDK me kandidatin e saj ka siguruar raundin e dytë, dhe nga aty ne kemi përfunduar garën në raund të parë në këto komuna. Në Pej me kryetar Gaz Muhaxhirin, në Lipjan me kryetar Imri Ametin, në Fush Kosovë me kryetar Burim Berishën. Dhe jemi duke prirë në Gjilan dhe në Podijev në Lap me rikthimin ton të madh. Në Viti prim, siç prim në Istok, në Vështre e në komunën jugore të Dragoshit. Dhe pa dyshim jemi në raund të dytë edhe në komunën e Junikut. Bazuar në të dhëna tona nga tereni dhe në rezultatet e deritashme nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Partia Demokratike e Kosovës tashmë ka fituar pa balotazh në raundin e parë në Mitrovicë, në Ferizaj, në Skënderaj, në Kaçanik dhe në Hantelizë. Ndërkaq, ne jemi në balotazh dhe me besimin e qytetarëve me 14 nëntor, do ta fitojmë Prizrenin, Drenasin dhe Klinën. Qytetarët e vendlindjeve të Hashim Thaçit dhe të Kadri Veselit sonte na nderuan dhe dëshmuan sërish mbështetjen e madhe për themeluesit e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, të Partisë Demokratike të Kosovës dhe të Shtetit të Kosovës. Sot qytetarët treguan edhe një gjë, pakënaqësinë e skajshme të tyre me qeverisjen e Albin Kurtit, edhe pse 8 muaj të parë të saj, dhe kjo nga sot nënkupton që për ne gjithë sonte të fillon një rrugëtim i ri, duke u bashkuar me qytetarët për të ndalur degradimin e vlerave të qeverisë në vendin tonë. Kosova sot po ashtu tregoj fuqishëm se ka ndërtuar një sistem demokratik, institucione kredibile për të organizuar zgjedhjet lira, demokratike dhe shembull për rajonin.